mes Kosovës dhe Serbisë janë rikthyer për pjesë diplomatike. Shkaku bën një plan për 7 pika që i prezantuar më 13 shtator nga presidenti serb Aleksandar Vučić. Pasoja e parë ishte dështimi i takimit trepalës që duhet të zhvillohej sot në Bruksel mes krye negociatorëve. Në planin e tij, Vučić kërkon ndryktimin e serbëve në institucionet në veri të Kosovës. Bashkimi Evropian e ka mbështetur si qasje, por në Washington nuk i kanë rëndësi çështjes, ndërsa Albin Kurti i ka konsideruar këtë kërkesa si jo pajisore dhe fushat agresive. Ndërkohë, në mungesë të dialogut, qeveria në Prishtinë po zjeron prej muajsh trirjen e sovranitetit të saj në veri të vendit, por mënyra se si po mbyllen komunat paralele në atë zonë është kundërshtuar fort nga aleatët. Shtetet e Bashkuara flasin prej kohësh për ftojë të marrëdhënieve me qeverinë e Kurtit, ndërsa Gjermania po kërcënon me përjashtimin e Kosovës nga tregu i përbashkët rajonal, dhe shkak për këtë është bërë mbyllje e kufirit për mallrat nga Serbia, çka ka ndikuar negativisht edhe për kompanitë gjermane. Okay, flasim tani për Kosovën, shohim 7 kërkesat e Serbisë për veriun e Kosovës edhe fillojmë debatin në studio, për lexojt të tëra, shpalljen dhe mbajtjen e zgjedhjeve lokale të tjera dhe demokratike në veriun e Kosovës, regjia në Wall, me pjesëmarrjen e misionit OSPE-s dhe me mbikëqyrjen e Bashkimit Evropian, kthimin e serbëve në drejtorinë rajonale të policisë Kosovës dhe Kosovës për veriun dhe kthimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve serb në funksionet e tyre gjyqësore. Tërheqjen e forcave speciale të policisë Kosovës nga bazat dhe pikat e kontrollit ndërtuara në mënyrë paligjshme në veriun e Kosovës. Tërheqjen e policisë nga të gjitha institucionet, të cilat nga viti 99 deri në mbylljen e paligjshme në vitin 2004 ofronin shërbime vitale publike dhe administrative për qytetarët. Formimin e asociacionit komunave me shumicë serbe, zbatimin e menjëhershëm të garancive të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara nga 28 dhjetori i vitit 2022 dhe lirimin e menjëhershëm të gjithë burgosurve politik të arrestuar nga policia e Kosovës, kryerjen e pagesave me shërbime postare me valutën serbe dinar. To janë 7 pikat. Ambasadore, fillojmë bashkë. Çfarë mendoni për këtë lëvizje të Vučić, është ajo një lëvizje diplomatike që e kalon, mund të themi, topi në fushën e Kurtit, apo është një lëvizje të shpëruar e Vučić? Nuk them që është lëvizje dëshpëruar. Vučić po e trajton këtë çështje për të blerë kohë. Sigurisht ka projektin e tij, nuk ndahen, është një regjim nacionalist i cili është e ka të përcaktuar agjendën e tij, kërkon kohë dhe sigurisht realizimin e ëndrrës së tyre për hapësirat serbe, për ndryshimin gjeopolitik të Ballkanit, ku mund të mundsohet do të realizohet në një moment të dytë kur Rusia të kthej vëmendjen ndaj Ballkanit, sepse vetëm në këtë mënyrë ajo mund ta realizojë pikërisht ekzistencën, të japi kuptim ekzistencës në thonjza të konfliktit ngrirë të ashtu quajtur no man's land që tha edhe kryeministri ynë i nderuar në veriun e Kosovës. Domethënë, ata e kanë projektuar me një kohë të gjatë, luftojnë për këtë gjë, duhet pranojmë diçka që është tepër e rëndësishme. Që gjatë gjithësaj situate, po ta shikosh, po të shikosh edhe shtypin analizat ndërkombëtare, pjesa më e favorizuar në mënyrë edhe të padrejtë nga Kosova është pikërisht Serbia. Pse? Sepse vetë brenda perëndimit mendohet që jetojmë në një botë që ato fuqitë kryesore të botërore, siç ka qenë fuqia amerikane, si shteti më i fuqishëm, është relativizuar. Do të thënë, dhe perëndimi e shikon këtë si një kohë të një post-amerikanizmit. Dhe në këtë kuptim është ideja e ndeshjes së superfuqive për të gjetur zona influence, atë që po bëjnë autokracitë e lindjes, që duan thonë që mbaroi sistemi i vendosur në 45-ën. Kemi një sistem të ri, ne po përpiqemi me anë të BRICS-it, ne po përpiqemi që të sensibilizojmë të ashtu quajtur Global South në dy, por neve mendojmë që jemi të barabartë. Dhe po të shikosh, Vučić që gjithë politikën e tij të pranuar që nga 2007 atjet i baras larguar si nga perëndimi, ashtu dhe nga lindja, në fakt është një politikë që i shërben interesave të këtij regjimi, për arsye sepse qëndron dy karike, ndoshta është edhe më shumë që është një satelit i Serbisë, që nuk mund të shkëputet, por po e shfrytëzon deri në fund këtë gjë. Dhe unë dua të them që
Vučići në këtë rast janë momente kur mund të bëjë një presion pret kohën e caktuar. Ai e ka thënë shumë qartë që ne nuk e pranojmë këtë realitet. Ne presim kohën kur Serbia pas ngjarjeve të 2000-shit do të marrë diçka dhe si të tillë është brenda një skenari nacionalist që do ta realizojë. Së dyti që është më e rëndësishme, them që është edhe kjo është tepër e rëndësishme. Nuk kemi një balancë dot. Dhe pse Vučićit shikohet si një balancë me diskutim në shkollë? Nuk kemi një balancë të prioriteteve që shikohen edhe perëndimin në Ballkan dhe kë duhet të përkraj. Pse? Sepse vërtet si Shqipëria ashtu edhe Serbia janë autokraci, po ka një diferencë. Vučići luan në rolin e një autokrati i cili ditë bashkëpunoi me perëndimin, thith interesat ekonomike të jashme, ka një politikë aktive ekonomike për të rritur nivelin e jetesës popullit të tij, kurse Shqipëria ka një autokraci në formën despotike. Edhe një shembull do t'jap që është më ka mbetur mendja. Shiko vizitën e presidentit të Izraelit që bëri në Serbi. Bën shkëmbime për teknologjinë, për hapjen e vendeve të punës. Këtë nuk e bëri vetëm me Izraelin, Vučići, e bëri me Melonin, e bëri me Gjermaninë për çështjen e litiumit, e bëri me Francën. Ktu kur erdhi takoi në Shqipëri, di çka i thon? Kemi apartamente boshta. Ajde një banoni juve tani qa keni pleqet tjera se ne ka që ofrojmë. Do më thonë, e shikon diferencën? Edhe kjo diferencë, për ta mbyllur, është shumë interesante, kjo diferencë shikohet edhe në qëndrimin që ne mbajmë nga ndaj Kosovës. Tu ke një element shqiptar i cili është zhblokuar. Do më thonë, interesat e Shqipërisë nuk janë të lidhura me Kosovën, prandaj edhe qëndrimi i perëndimit, duke parë që është ndarë kjo gjë, që nuk ka përkraje nga regjimi i Tiranës për një çështje të shënjtë që është çështje kombëtare, atëherë thotë këtë gjë, pse mos i japu Vučićit ta marrë në perëndim edhe një koncesion thotë ndaj një populli të vogël edhe një shteti siç është Kosova. Dhe kjo është thelbi i gjithë këtyre ngjarjeve politike që është në disfavor të Kosovës. Kjo është trajtimi i geostrategjisë amerikane si letra. Do në lojnë nga to, këtë jonë 100, 500, që ka qënë. Peska në Amerika, jo, peska që është pak minder likuar. Do në Amerika, nëse ka interes në rajon dhe Shqipëria shkundër, e bën Shqipërinë brenda ditës që tjetë pra. Ne jemi NATO, ne jemi pjesë e të njëtës aliancë, dhe nuk mundet që t'i trajtojmë partnerët tanë si disa njerës të cilës din qa bëjnë, dhe që presin që ne t'ju themi të bëjnë diçka, dhe po ju a thamë ne du t'a bëjnë ata. Jo, ma ne të regojnë forëtën. A qka që të cusën në që kanë gjahu në Kosovë, është fakti që Vučić ka dalë me disa teza, me 7 pika, të cilat dukshëm nuk janë ekstremiste, nuk doli me tezat të cilat përfliteshin në media që do të shpaltet paligjshme strukturat e qeverisë Kosovës në veri, dhe qëfar doli tez tjetër ekstremiste që do të nëndihmon të neve, doli me disa teza, një pjeset të cilave janë teza që i ka artikuluar për së pari Bashkimi Evropian dhe partnerët tanë Amerikanë. Që nga zgjedhjet e reja, te rintegrimi serbëve e kshumerat. Dhe qka është edhe më shqetësuse në këtë pikë, është që sapo u bë deklarata e Vučić, doli Ministri e Jashtë me Kosovë, Zonja Gërvalë, dhe tha duhet të perëndimi të akuzoj, të dënoj Vučić për ekstremist, e të nesërme, ndoli Peter Stano, zëdhënë si Bashkimit Evropian, dhe tha janë inkuraju se deklarat e perëndimi, e Vučić. Pra, ne jemi në i situatë ku qeveria Kosovës nuk e di nëse është duke bërë thirje për çapjet pa qena, apo është duke ndihmuar Vučićin. Sepse është shumë e drejtë që ka tha ambasadori, që Vučići është duke tentuar që të gjejë momentin e dur për interesat e veta kombëtare, siç duhet bëjë çdo shtet për interesat e veta kombëtare. Fakti që qeveria Kosovës është duke e ndihmuar, duke i dhënë kohë, duke i dhënë frymarrje, duke i dhënë hapësirë që të zgjidhi, që të vijë ai momenti, për mua kjo është absurdi. Nëse ne qëndrojmë te 7 pikat të cilat renditi Vučić, dua të qëndrojmë te 3 pika, pika numër 2. Që është pika e rikthimit të serbëve në policinë dhe në gjykatën dhe në prokurorinë e Kosovës.
Duhet i futemi pak historisë. Çfarë janë këta serb në policinë, gjykatën dhe prokurorinë e Kosovës? Këta janë individ të cilën me marrëveshjen e Brukselit i emëroi nominalisht Radojçiçi me grupin e vet. Prandaj këta kur erdhi çasti dhe ira Bilbilit Vučiçi i dhanë gjithë dorëheqjen. Tani janë dy zgjidhje në horizont, nuk janë tre. Ose më saktë janë tre, që tre dashme e frikshme. Janë tre zgjidhje në horizont. Ose këta do të riintegrohen, që do të thotë do të jetë vasiliteti i Vučićit vazhdimisht në veri të Kosovës. Ose do të vazhdoi Kosova që të thotë që në veri unë do të administroj me polici, se nuk ka kontroll territori në demokraci. Kontroll territori është në pushtim. Do të administroj me polici, do të administroj me gjykatës prokuror shqiptar, me policë shqiptar, me forca speciale jo me policitë zakonshme. Ose alternativa e tretë, që nuk e kuptoj se çfarë është duke bërë kjo qeveria e Kosovës, është që ti të krijosh elitat e tua serbe në veri, që ti të mundet të kish të punësosh gjyqtar dhe prokuror gjatë kësaj periudhe që ke vakum, dhe policë gjatë kësaj periudhe që ke vakum, që të jenë serb dhe të jenë serbët e Rashiçit dhe Petrovićit, atyre të cilët njohin pavarësinë e Kosovës, në mënyrë që kjo të mos duket si një kërkesë krejt e logjikshme e Vučićit në sytë e Perëndimit. Sepse kjo duke një kërkesë krejt e logjikshme në sytë e Perëndimit, vetëm për Albin Kurtin, se Kurti është përgjigjur kësaj, është pika numër 2, të lutem. Pika numër 2, riintegrimi serbëve. Për mua është e tmerrshme se do të riintegrohen serbët e Radojçiçit në institucionin e veri. Për Perëndimin ajo duket kërkesa më logjikshme në çastin që ti në veri je me forca speciale shqiptare, me prokuror dhe me gjykatë shqiptare. Shikoj, dhe kjo koha që i lë Vučići dhe ndihma që i, më falni, që i lë Kurti dhe ndihma që jep Kurti Vučićit, është ndihme pastë. Ndihme pastë që duket perëndimor sy të perëndimit. Ndihme pastë në mënyrë që për elektoratin e vet të thotë të viktimizohet. Okej. Okay, atëherë, po çfarë duhet bëj? Duhet jo, si Rama të integroj, të integroj serbët e Rashiçit dhe Petrovićit në institucionet e Kosovës ashtu siç bën çdo vend me pakicat e veta. Të krijoj elita të reja, qoftë me të mire a me të keqe, me kërbaça, me karotë. Sa herë ka tentativa të tilla dalin këta serbët ja, 1 minutë, Bogdani, se duhet të lejoj Rami Bilen Kurtin. Do të thonë qeveria e Kosovës është e pamundur të mbrojë qytetarët e vet. 1 minutë. Nuk bën brenda NATO-s këto. Çështja është i bën brenda NATO-s. Sidomos krimi elitave, sidomos krimi elitave. Jo krimi elitave, por ka një situatë në Kosovë që ne duhet ta themi. Ne duhet ta themi, mo në Kosovë ka njerëz të emëruar në qeverinë e Kosovës, në administratën e Kosovës, në administratën që drejtohet nga qeveria e Kosovës, të cilët janë të emëruar në veri, marrin rrogën, nuk shkojnë në punë, dhe unë di raste konkrete që sekretarët e përhershëm të ministrive thonë, po s'ka gjë, thonë mos vinë në punë. Dhe kur drejtuesi tentojnë që ti integrojnë. Është një mentalitet, i cili është mentalitet që do na sjellë shumë të këqija në planin afatgjat, që sot po jep pik Vučićit dhe ato kërkesa e Vučićit i duken Peterstanos dhe çdo perëndimor si kërkesa të arsyeshme, dhe je pik Vučićit në elektoratin e vetë brendshëm dhe do fitoj zgjedhjen me këtë kartë që ne po viktimizohem me viktimizimin si serb, dhe je mundësinë që të vijë momenti si çdo ambasadori që kur të Rusia të rikthehet në lojë, ta ketë më të thjeshtë situatën. Atëherë, kjo është autogol politik. Ju më thoni këtë, çfarë thot Kurti? I quajti jo paqësor dhe pjesë një fushate agresive për konfliktet e reja, kërkesat e presidentit serbisë ato të shtata që lexuam pak më parë. Atë thash domun, tha Gërvalle, pas ka thënë Kurti. Okej. Okay. Gërvalle ngjova. I pyetur sot të Prishtinë tha, kërkesat e ti, masat e ti, bëhen nga një dëshpërim dhe paraqesin një racionalitet dhe nuk janë as pak paqësore, por përkundrazi pjesë e fushatës agresive për konfliktet e reja që pa dyshim nuk ka vend as në Kosovë. Kjo është do të thënë nderi më i madh që mund t'i bësh Vučićit është t'i dalësh kundër, në ndërkohë që Perëndimi del prop. Sepse po e them njëherë, Peter Stano, zonë si Bashkimit Evropian, emisari gjerman dhe të gjithë të tjerët kanë përshëndetur për këto në dukje masa pozitive që në fakt janë pozitive vetëm për Serbinë dhe jo për Kosovën. Ora ne fakti që del profesor, kundi, ne nuk themi çfarë thotë Peter Stano, ne themi kush është interesi jon kombëtar. Interesi jon kombëtar është Kosova. Ai po e mbron sepse pika 4, pika 5 shkel kushtetutën e Kosovës më çdo interesi, interesi pikërisht. Edhe të principeve ndërkombëtare ti një fëmir është kontrolli i territorit është një nga kriteret kryesore të Montevideo. Interesi duhet ta ketë. Çfarë duhet bëj ky? Duhet presi 7 pikat, hapi pak 7 pikat. Hapi pak 7 pikat. Po ore ky është një provokacion. Pa pikërisht ky provokacion. Mirë tha, ku ti ka thënë 4-3 pika? Rrofta me rrogë do të rriqë, të rriqë letrën e Bernabichit që ti nuk e njeh, që ti je një provokator. Zbato marrveshjen bazë edhe zbatimin e saj në Ohër.
Çështje konkrete, pse është provokativ? Pse është provokativ? Po jam i jashtë i valetimit të çfarë? Jo, kjo është çështje Veroxha. Kjo është rrotën Veroxha. Unë e kuptoj që ju jeni me Veroxhën, po nuk e dua këtë moment për zgjidhje. Jesh kundër aliatëve dhe partnerëve tanë. Çdo pikë nuk është zgjidhje. Kosova sot mbrohet nga KFOR-i, nuk mbrohet nga ushtria jonë, se nuk e kemi me atë kapacitet. Dhe në këto pika, pika 4, të rreqja e policisë nga gjitha institucionet ilegale serbe, është e papranueshme. Pika 7, kryerja e pagesave me valutën dinar, është e papranueshme. Por ama, kur vjen fjala për të rreqjen e forcave speciale në veri, për perëndimin, e ka deklaruar perëndimi 10 herë që kjo është anormale, forca speciale ti s'mund të kesh sepse nuk ke policisë zakonshme diku. Ti nuk mund të çosh forca speciale diku, sidomos kur ke pakicë. Dhe kjo bëhet par... në kushtet anormale që qeveria e Kosovës, në ndërkohë që bëri mirë me mbylljen e institucioneve ilegale, me imponimin e disa momenteve siç është valuta e kështu me radhë, paralelisht duhet të punonte në mënyrë që të mos dukej sikur ishte një forcë zaptuese në veri kur është brenda territorit vet. Kontrolli i territorit nuk mund të shkojë jo paralelisht me kontrollin e njerëzve. Shiko. Nëse në veri janë gjetur me lehtësi të madhe nën kryetar serb për të bërë nën kryetar të kryetarëve shqiptar, po as me lehtësi mund të gjendesh kryetar serb. Nuk është ky moment për të diskutuar. Ky është momenti për të diskutuar. Sa për të diskutuar, shiko, retorika nuk mund të bëjë retorike në veri. Se ti ke vetë, shiko, bëjmë retorike në veri. Se je vetë se kur bën punën për Greqinë, edhe për Himarën je ti derdhim plumbi në gojë. Kush e tha këtë? Po ja ti, unë të kam parë me atë. Kur vete puna për Kurtin, se është miku i vllau jon me Ramën, ju doni ta justifikoni që ai është nuk pronë ato. Ju jeni ata të cilët keni mbështetur një vrasës, një person të akuzuar nga Greqia si vrasës, siç është Beleri, ju personalisht, dhe paralelisht bëni patriotë të zgjidhjeve dhe të respektojnë gjithë shqiptarët. Patjetër, patjetër. Kush vret ushtar shqiptar është patriot për ju. Mirë, mirë. Po them që ju jeni njëta gjë në veri. A patrit në jug, a patrit në veri. Sepse patriot nuk mund të jesh. Patriot, vegla e maskareve që përdorin patriotisme për interesa. Ju po tishte për ju radojtisit dhe kështë bërë kretartë për dujeve si që bëtë Belerin të Imarës. Për ju. Për ne? Po, po. Radojtisit e kështë kështë bërë, radojtisit është Belerin. Radojtisit është Belerin. Ju radojtisit e kështë bërë kretartë për dujeve. Ju personalisht. Jam njësoj kundër Beleri dhe Radojçishi, sikurse ato diskutojnë si patronazhisti. Ju plumbat, këtu po diskutojmë intelektualisht se ti o vendon. Po jo, jo, ju plumbat që i përmeni, plumbat dhe e fatë një shëllë dhe arsën gjinit keni në mendje. Katastrofë eksistencë atje, ju plumbat dhe e fatë një shëllë dhe arsën gjinit keni në mendje. Ju të keni në mendje plumbat dhe e fatë një shëllë dhe arsën gjinit të cilët janë vranë nga ta cilët ju kandidoni. Po e them dhe njerë që Radojçishi dhe Beleri që janë në njëta gjë, janë kundër interesit tonë kombëtar që ju jeni apatri në jug dhe apatri në veri. Se pro interesit kombëtar është integrimi i pakicave, përdorimi i pakicave dhe dhënia dhurat e pakicave, shteteve të tjera, nacionalizmi të huaj është apatride, po aq apatride sa që është të dalësh kundër gjitha aleatëve të tuaj të jesh me Rusinë. Sepse s'mund të dalësh kundër partnerëve, ju të cilët jeni kundër Amerikës, kundër Bashkimit Evropian, siç thot vetë pret momentin e duhur Vučić që të ndarë, unë do t'i shikoj edhe devijimet e tyre. Çfarë? Ore, unë nuk jam. Cila devijim? Pa program nga Cila devijim? Cila patronazhist që vjen, po ti je patronazhist, po ti mund të jesh patronazhist. Kur të dalim nga emisioni, do marrësh telefon dhe do thuash shikoj Samir Dola, e di unë këtë që të bën gjithmonë. Po ti them, unë s'kam. Po tani lëreni personalen, them unë. Lëreni personalen, them unë. Jam një shpirt i lirë dhe siç kam qenë kundër Radojçićit, kam qenë kundër Belerit. Siç kujtoj vrasjen e ushtarit. Ti po shan Kurtin. Siç kujtoj vrasjen. Ti po shan Kurtin. Unë po shaj njëri, unë po them. Jo, jo, që në fillim. Siç kritikoj. Siç ti po shan Kurtin edhe po siç më dhën vrasja, vrasja e policisë shqiptare në veri. Më dhën edhe vrasje e ushtarëve shqiptar në jug, që ju nuk keni asgjë të flisni. E fillon nga fillimi deri në fund. Ju jeni apatrin në jug, apatrin në veri. Apatrin në jug, apatrin në veri. Kjo jeni. Me prallë apo kafaje? Jo, mos ka prallë, sepse ju keni mbështet Belerin në jug. O,
Unë them të lë personale, gjithsesi. Pra, pikërisht ne keni plot thonë për Sidoni, po personale as intereson kujt. Edhe të drejtën e çdo njeriu dhe të popullit shqiptar që zgjedhi dhe legjitimoi okay. ato institucione. Ju do të ishit kandiduar Radu Çiçi në podujë. Ju do të ishit kandiduar Radu Çiçi në podujë. Kapur shtetin dhe ju pjesë e kapur. Ju do kishit unë edhe unë jam i pakapur e i pakapshëm për atë punë, ju keni qenë vetëm individual. Po të them që në veri do të ishit kandiduar Radu Çiçi. Sepse ju, vrasje shqiptarve nuk ju përbën për shtypje, vrasje të huajve ju bën për shtypje, vrasje shqiptarve okay. për ju është normal. Okej, okay. ju lutem, ju lutem, unë tem të merë ju pak me Thelbin, qëfar të të kurti, i cili këm gullë, së pari, duke folur për kushet e vendosur apër ti, janë ato që duhet zbatojnë, pra thot, së pari, dorëzimi në autoritetet kosovare i Milan Radoqic në shkrim arveshjes për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve dhe gjithashtu tërheqja e letrës siç u përmend edhe këtu se ish kryeministres Brnabić e cila tha që nuk e pranon as pavarësinë e Kosovës as ulsen OKB për Kosovën dhe as nuk e respekton integritetin territorial të Kosovës. Këtu kam gul kurti, pavarësisht e quani paqësorë siç tham. Pra, të plotësojnë këto, pastaj e shohim. Dhe është këmbgulje e drejtë. Ka të drejtë. Sepse ka një vit nga sulmi i Banskës dhe Radoqić që është faktuar që është fajtor, nuk dorëzohet dhe nuk ekstradohet. Pra, është kusht shumë normal për ta kërkuar këtë rast, jo për ta kandiduar, por për ta ekstraduar. Nga ana tjetër, ka gjithmonë një rrugë të mesme. Sepse kanë gjithmonë të dyja krahët e debatit kanë të peshën e vetë. Dhe po ti marrësh pikat me radhë. Zgjedhjet thot Vučić në veri përsëri, po nuk bën me fishkëllim. Tentoi Kurti të bëj zgjedhjet, kërkoi, tentoi të bëj dhe referendumin, serbët përsëri e bojkotuan. Pra nuk mund të bësh zgjedhje në veri të Kosovës sa herë ti teket Vučićit, sepse nesër pas nesër ta bën të njëjtën gjë përsëri me një fishkëllim ti tërheq ato njerëz. Rikthimin policie dhe gjyqësor. Mund bëj një hap të mesëm. Ka një teori, ligji i shtetit Kosovës nuk e lejon rikthimin në polici në moment që ke dhënë dorëheqjen. Në gjykatë dhe në prokurori kanë përshtypjen me kërkesë i shqyrton Këshilli i Lartë i Gjyqësorit dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Se janë formalizuar dorëheqjen. Se nuk janë formalizuar dorëheqjen. Dhe për të treguar një farë bon sensi në sytë e Perëndimit, mund thotë shteti im nuk ma lejon, legjislacioni im, kushtetuta ime nuk ma lejon që të rikthejnë polici, janë të hapur të kandidojnë kur të hapin konkurset përsëri. Për gjyqësorin dhe për prokurorin le të bëjnë kërkesa dhe do shqyrtohen. Pra qoftë Radoj Çiçi tamam. Pra këta që kemi Radoj Çiçi. Po Radoj Çiçi është mënyrë, fal, po flasim për çështje imazhi në këtë rast. Pra për çfarë pa zgjuar, sepse kjo e Vučićit, kjo është vetëm imazh. Patjetër. Kjo është vetëm lojë imazhi, po them për çën pak i zgjuar, s'po them që të marrin njerëzit e Radoj Çiçit. FSK-n thotë, nuk ta heq dot nga veriu, sepse ka një vit nga sulmi i Banskës. FSK-ja ka shkuar në veri mbas sulmit të Banskës dhe personi dhe grupet që bën sulmin e Banskës janë ende të lirë dhe gëzojnë jetën e tyre në Beograd. Për postat apo dinarin. Por e shkonin në Kosovë sot dhe tentoni të paguani me lek shqiptar. Ti pranon njëri? E keni provu në njëherë? Ti pranon njëri? Nuk ti pranon njëri. Edhe në pikën e karburantit që normalisht karburantit duhet mbledhin çdo gjë nga gjithë bota nuk ta pranon njëri lekun shqiptar. Argument? Që argument shumë i shumë. Pound, dolar, dhe dolarin e pranojnë, po sidomos euron. Po kur s'pranon paranë e shtetit am, se duhet pranojnë unë dinarin. Pra ja ku e ka dhe një argument tjetër më shumë. Kjo është gjithë një loj PR. E kuptoj. Pse, qëfar ndodhë? Po të shohësh, loja që Vučić po bën sot. Në PR deri tani Vučić ka fituar, a? Vučić është duke fituar. Ja gjithse ka. Vučić me nacionalizmin e vet, mbyll problemet që ka brenda me politikën e vet, jo, ja ka dhënë vetja vet eksperjenca vet dhe situatat e krijuara e ndihmojnë pra nuk e vështirësojnë. Por Vučići, çka Banska është ka shumë teori për Banskën, e dinte se dinte ja bëri vulini qofse e dinte pse e la, qofse se dinte që nga i pa. Fakti që Perëndim nuk kum këmbgul për ato që në shtëpi pyetje madhe pastaj. Ka shumë pyetje bash. Çfarë bëjmë ne që ja pik? Ta mbaroj. M'fal ta mbaroj. Vučić. Fjalën. Vučićin ja jep këtë avantazh eksperjenca që ka që nga koha e Miloševićit. Ka qenë një nga njerëzit më të trajnuar të Miloševićit. Dhe po të shohmi, po të shihni se çfarë ndos sot ose po të flisni me njerëz Kosovë, thonë që duket si një deja vu e 1991-shit. Kur kosovarët u larguan nga gjithë ndërmarrjet shtetërore, sepse u kërkua që të pranonin shtetin serb të Jugosllavisë dhe të nënshkruanin madje mbas deklarimit si republikë e barabartë me tjerat. Pati një numër masiv largimesh nga puna sepse nuk ta pranuan ta bëjnë atë gjë. Dhe çfarë ndodhi?
filloi ndodhi marginalizimi. Pra, me shkolla okay, me filloi ndodhi viktimizimi. Pra, në ju po thoni, ka të drejtë Kurti, por po e fiton lojën për shkak të imazhit dhe teknikës. Kurti mund ta luajë edhe më ndryshe se ç'po luan, por Vučić është duke fituar sepse ka eksperiencën. Dhe një gjë tjetër që është shumë e rëndësishme, Vučić pavarësisht se është satelit i Rusisë, dhe ashtu do mbetet dhe nuk ka se si të ndryshojë, Vučić ditë luaj shumë mirë me perëndimin. Vučić është një nga furnizuesit kryesorë. Një sekond, se kjo është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme kur ne themi që shikoj se Kurti ka të drejtë. Pavarësisht se çfarë makinacione është përdor, po jo se ju thatë ka, jo. E kuptoa gabim. Ka vitë mesmet, pra. Ka drejt gjërat që bën, por mund bëj gjëra të tjera më ndryshe dhe më mirë për t'i dhënë më favor vetes vet. Për shembull, fakti se kur të ndodhi largimi i këtyre nga komunat, kur vuri reciprocitetin për targat, është një veprim shumë i mirë. Qoftë ti s'pranon targat e mia, pse duhet pranoj un targat e tua? Por janë veprime që sjellin pasoja. Pra ajo që duhet të them është që Vučić nga ana tjetër nuk e ka thjesht le të themi një flirtim me perëndimin. Vučić sot, pavarësisht se Rusi është aleati strategjik, shpirtëror, ideologjik, historik, është një nga furnizuesit kryesor me municionet Ukrainës sot. Pse e bën këtë? Për të kënaqur, për të kënaqur perëndimin, për të forcuar ekonominë dhe të marr para. Vučić sot atë lajmin që dolën gjithë frikë javën e kaluar do i shpallë luftë Kosovës në orën 6. Nuk e bën se Vučić ka interesin ekonomik, ka Expo 2027 në Beogradit, ku temën e ka Play for Humanity. Le të luajmë për humanizëm, për njerëzimin, sepse do të tërheqi të gjithë vëmendjen. Fjala e investime të gjithë partnerëve, jo vetëm me Izraelin, po dhe me partnerët tonë më strategjik. Pra deri në 2027 jemi safe, thotë. Do shohim 2028. Po patjetër, sepse ka interesin e vet. Ne jemi lëmni tajmuri 3 miliardë gjysëm gjithë industrinë. Në qoftë se shef kompanitë gjermane sot fjatë. Qoftë se merr kompanitë gjermane sot në Serbi punësojnë 73.000 serb. Kompani turke sot në Serbi punësojnë mbi 40.000 se, pra Vučić luan me këtë gjë, nga ana tjetër mban gjithmonë në tirë ose me kartën e nacionalizmit, mbyll hallet e veta politike. 30 sekonda, s'kam dëgjuar gjë. Do të kisha një pyetje për atë që mund të ma diskutoj. Pse nuk ka reagim nga Tirana zyrtare, si e mendon? Për sepse Tirana zyrtare fatkeqësia tjetër është koordinimi mes Tiranës zyrtare dhe Prishtinës zyrtare. Ka vite që me Ramën në qeveri, ose në moment që ka ardhur Kurti në qeverisje, që ke një ndarje të thellë me mes Tiranës dhe Prishtinës. Po ishte edhe me Aredinin. Edhe me Aredinin. Dhe me Aredinin deri gjyqi. Dhe me Aredinin deri diku. Çështja e Ballkanit hapur pa diskutim, por më shumë se sa Ballkani hapur, çështja e a distancohet domethënë nga ato sulmet që bën në Vučić, se dihet që çan nacionalistë. Shikoj, Tirana zyrtare ka problemin ke si them, tek kush është gjeli më i rëndësishëm i shqiptarëve, kush është mbreti i shqiptarëve. Pra Rama e ka lojë PR-i dhe nuk i pëlqen Albini, jo për ideologji, se kanë qenë miq dhe afër njëherë një kohë bashk, por sot po i merr dritat e projektorit dhe ka më shumë interesa me Vučić sesa me Prishtinën. Dhe ky është një nga fatkeqësia. Shqiptarët janë të ndarë, vend që Tirana zyrtare dhe Prishtina zyrtare punojnë bashk për interesa e shqiptarëve. Gerti tha diçka me shumë rëndësi që shumë në Kosovë shohin këtë si deja vu të 91-shit pas deklaratës Kaçanikut më saktë. Të ikjes së individëve nga institucionet shqiptare nga institucionet. Problemi është që perëndimi po sheh se qeveria Kurti në vend që të bëjë atë që bëri Kroacia. Po bëjnë serbët viktima sot. Në vend të bëjë atë që bëri Kroacia, që me karot dhe me kërbaç, mori serb lokal dhe i rifutin institucione të ndryshëm nga ta që donë dhe Beogradi, pas i kishin pas luftës. Ate që bërë i Shqipëria me minoritetin e vetë grek 20-ën. Ate që ka bërë Serbia me Boshnjakët në Novi Pazar. Ate që ka bërë çdo vend me pakicat, Kurti bën ato që ka bërë Miloševiçi në 92-shin. Zgjedh një kryetar, siç zgjidhte kryetar serb në Prishtinë Miloševiçi, zgjedhin kryetar shqiptar në Mitrovicë Veriut, Kurti. Argumenti është i njëjtë. Dolën këta tjerë në zgjedhje, kjo fitojnë demokraci. Në qonë polici speciale në veri, në vënd që të gjej, qovë dhe nga jugu, serb të Graçanicës, dhe t'i qoj në veri, dhe drejtorit jetë një serb, se është me shumit të dërmu se serbë e veri. Po jo nga serbët e Radojqishit dhe të Vučićit, po nga serbët e Rashićit dhe të Petrovićit, nga serbët cilën njojnë pavarësinë e Kosovës, vazhdojnë me një polic shumë të mirë shqiptar, po që perëndimi është me pikë pyetje. Dhe këtu nuk është çështja si e sheh Tirana, si e sheh Bosnjë, si e sheh Malizi. Malizi po, po Bosnjë edhe Tirana.
Tu problemi është që gjithë vendet e NATO-s, aleatët tanë, ata që ruajnë pavarësinë e Kosovës, po shojnë me skepticizëm Kurtin. Edhe dyta që unë dua të them është diçka cilën ne në Tiranë duhet fillojmë ta kuptojmë, që Serbia nuk është aleati ynë. Në ndryshim nga Greqia, Maqedonia, Italia, apo diun, gjithë vendet e NATO-s, janë aleatë. Po pse thua këtë? Se këtë e dim. Serbia nuk është aleati ynë. Po, qeveria nuk e di. Për të gjitha aleatët tanë, për të gjitha aleatët tanë, Serbia është një aleat potencial. Është një vend i cili në pikpamjen e sigurisë sot është i kontrolluar nga NATO. Ajo shitje helikopterve, avionëve francez, është kontroll që i vendoset Serbisë për të mos shkuar në kampin tjetër gjeostrategjik. Okej, të lutem, mbledhja se duhet të. Për perëndimin është aleat potencial. Prandaj në këtë kuptim, sa herë del Kurti dhe thotë këta janë armiqtë, këta janë armiqtë, kujt ja thotë? Sepse për Amerikën, për Francën, Gjermaninë, Italinë dhe gjithë aleatët tanë, Serbia është një vend që duhet mbajtur në kontroll, dhe sa më shumë gabime bëjmë ne, aq më shumë pikë shtojmë okay. Serbisë. Okej. Kërkesa duhet të shkojnë në publicitet, kështu që kërkoja të ishte konciz. Pra, shtat kërkesat e Vucic nga njëra anë, Kurti që nga ana tjetër Kongur do të janë tre kushtet e mia, pastaj shohim të kërkesat. Sa më konciz. Unë mendoj që Kurti nuk po e kupton situatën në të cilën ndodhet ai vetë, duhet bëjë një vlerësim më të mirë të cilit është pozicioni Vucic në raport me ndërkombëtarët dhe çfarë i kërkohet atij, dhe arsyeja pse ndërkombëtarët kanë një tolerancë ndaj Vucic, që qartazi është dëshira për ta larguar atë si satelit i Rusisë dhe për ta afruar me perëndimin. Pra strategjia e madhe është ne shikojmë këtë Ballkan të gjithin të integruar në Europë dhe të integruar të gjithin në NATO, sidomos në NATO, pra vendimi përfundimtar i cili do ta largonte nga Rusia, ndërsa çdo lloj veprimi i cili do të ndikonte në përçarje, qoftë edhe përmes një molle sherri që është Mitrovica apo rajonet veriore, do ta dëmtonin këtë marrëdhënie. Nga ana tjetër Kurti duhet kuptoj që nuk është ai që mund të thrasë lojën ndërkombëtare, lojën gjeostrategjike, apo të thotë Bashkimit Evropian çfarë duhet bëjë, si duhet jetë, cila është e drejta apo tjetra. Duhet ta kuptoj situatën në cilën është një balt thithse që gradualisht për fat keq është duke e fundosur, po izolohet gjithmonë edhe më shumë. Dhe veprimi fundit i Vučić për mendimin tim ishte një matje pulsi jo vetëm për ndërkombëtarët, për të parë pra sa mund të shtynte Vučić me këto shtapikat, dhe në të njëjtën kohë paqen reagimi ishte shumë i butë, madje inekzistent nga ndërkombëtarët. Pozitiv. Por pozitiv, pse? Sepse ka luajtur rolin e viktimës, ka ndihmuar rolin e tij, pozicionimin e tij brenda për brenda vendit në Serbi përmes rritjes së sentimentit nacionaliste patriotik, duke thënë që shko po shpëngulet, po i lëvizin serbët, nga ana tjetër është duke përgatitur disa shtëpiza në pjesën e veriut, dhe në të njëjtën kohë është duke izoluar Kurtin, duke vendosur një catch 22, si thonë, për më thënë që në të dyja anët ai s'ka nga të vej, sepse nëse do t'i pranonte ndonjërin nga këto pika, Kurti do të dukej shumë i dobët në politikën e tij të brendshme, dhe disa prej tyre realisht mund të jenë edhe të papranueshme, si për shembull disident burgosurit politik, për çfarë bëhet fjalë, për cilën ata që vranë njerëz në Kosovë. Dhe në të njëjtën kohë, tërheqjen e trupave policore kosovare që mos janë në atë zonë. E kuptoj, ajo ndoshta është një zonë më gri, po speciale thotë ajo duhet ndodh. Po, ajo është një zonë më gri, do të thoja, ndoshta por po janë disa që për këtë do ta vendosin Kurti në një pozicion që thotë duhet vetë vulnerabël dhe Vučić e di këtë gjë. Dhe duke parë edhe heshtjen në ndërkombëtarëve, ai e di që ka vendosur Kurtin pikërisht aty ku do. Jo, ndërkombëtarët po heshtin në fakt ndërkombëtarët po paralajmërojnë, në pjesën tjetër do të flasim për këtë, çfarë në kuptojnë deklaratat e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Gjermanisë. Jo, po paralajmërojnë Kurtin, pra kanë fjalë po heshtin krahshi Vučić, po krahshi Vučić, se nuk kurse po ishin ata po flasin dhe janë drejtuar te Kurti. Mbi po i mshojnë në të, si thua, edhe më shumë Kurti, dhe faktikisht kjo çon një izolim të tij. Nëse nuk je në tryezën e diskutimeve, je në menu. Dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme që Kurti mendoj duhet të fillojë ta kuptojë. Publicitet, rikthehemi për të parë reagimet ndërkombëtarëve në pjesën e fundit. Okej, rikthehemi, jemi live, flasim sigurisht për situatën në Kosovë dhe gjithçka është krijuar atje me lëvizjet e Kurtit, shtat pikat e Vučićit, reagimet e ndërkombëtarëve. Dua të lexoj vetëm dy momente, më pas nga 2 minuta për secilin, sepse kaq minuta kemi për të kuptuar se çfarë nënkuptojnë në fakt këto deklarime. Për shembull, në lidhje me kërkesat e Vučić, Departamenti i Shtetit u bëri thirrje Kosovës dhe Serbisë të përmbahen nga retorika e mëtejshme përshkallëzuese, veprimet e pakoordinuara apo aktet legjislative që bien ndesh me normalizimin e marrëdhënieve të tyre ose që rrezikojnë stabilitetin dhe sigurinë. Çfarë nuk kupton me këtë, kujt jetë drejtë bar, pra çfarë kuptoj me këtë? Dua të lexoj edhe Gjermaninë.
Gjermania po kërcënon me përjashtim të Kosovës nga tregu i përbashkët rajonal për shkak të mbylljes kufirit me mallrat nga Serbia, çka ka ndikuar negativisht tregtinë e rajon edhe për vetë kompanitë gjermane. Si ti kuptojmë të gjitha këto reagime? Lezoa vetëm dy momente reagime nga komuniteti kanë qenë shumë të... Kanë pozicionet e tyre, se cili mban pozicionet e tyre, ne e kemi të qartë që partnerët tanë kryesor janë perëndime dhe këtë duan të bëjmë. Problemet është që disa politikat caktuara duhet qikojnë në mënyrë kur zgjidhen problemet e stabilitet në rajon, në mënyrë të njësoj për dy anët. Për shumë, para asë një muaj s'ka, Vučić pranoj që duke shkelur parimin kryesor të ekonomik të bashkimit e Europian, të bëj pjesë e hapjes të tregut me Kinën, ashtu si që bëri dhe me Euroazien. Planet e tyre janë që të bëjnë Balkanin, do më thënë si Vučić, si Rama, vetë projekti Balkani Apur, që e tha me që lexove deklaratën, që projekti Balkanit të Apur, tha, ishte për ta nashkaluar Kosova. Edhe kjo ishte një kamban alarmi që duhet ngrije gjithë populli shqiptar, kur kemi patur për 5 vjetë një propagandë të shfrenuar, duke na ushitur edhe si një përkraje nga bashkëbisedimi që bënte qeveria me popullin shqiptar, që na doli që 65% e popullit shqiptar donin Balkanin Apur. Në vënd që të kthejmë kokën dhe të bëjmë një kritik, dhe në këto momente kritike për Kosovën, që është çështja jonë kombëtare, nuk ka asnjë reagim, zero, nga Tirana zyrtare. Pse? Sepse ka pranuar në mënyrë të turpshme ato projekte të cilat mund të sigurojnë perëndimit në makro një stabilitet në rajon, sepse ka prioritetet e ti dhe është e logjikshme për perëndimin që duke parë në makro, që edhe Serbia mos jetë pjesë e aliancës lindjes. 2 minuta. Prandaj, po, 2 minuta dhe së fundi. Prandaj, unë mendoj që është një moment kritik, nuk ka nevoj për kritika, nuk ka nevoj për justifikime. Të gjitha retorikat për mendimin tim në këto momente nuk ka rëndësi është Kurti, është Osmani, por duhet mbrojmë çështjen e Kosovës. Këtu ka një prioritet dhe neve Kurti po bën atë që bën e ekuilibrin e domosdoshëm. Kjo mund tjetë edhe me mirë kuptim të institucioneve të ndryshme të perëndimit, të cilët në një moment caktuar akoma nuk e kanë qartë se ku do të vejë dhe përfundoj Vučić. Për para 4 muajsh u shkarkua kryetari i komunës të Preshevës për shkak legjislacionit serb që përcakton në sensës mbledhjes këshilli komunal duhet shkarkohet kryetari i komunës. Dhe brenda ditës ai që është komiteti koordinues për shqiptarët i qeverisë së Serbisë gjeti zëvendësuesin, një shqiptar që do të ishte kryetar në Preshevë derisa të vinin zgjedhjet të ardhshme. Dhe rrjedhimisht perëndimi nuk ishte asnjë fjalë që të thoshte, ishte shqiptar për shqiptar. Fakti që në veri të asaj ure që ne shohim këtu, në Mitrovicën e Veriut dhe në tre komunat e tjera, nuk u gjetë e njëta formulë, kur u gjetën shumë kollaj në kryetarët serbë për këto komuna me kryetarët shqiptarë, është një ndër arsye sepse perëndimi thotë që ju nuk je keni seriozisht që doni që të integroni Veriun, por doni që të impononi vullnetin e një shumica që është dhe e pavërtetë. Fakti që po këmgullet që të hapet kjo ura këtu që ka vetëm vlerë simbolike për makinat, sepse në fakt kush ka kaluar, unë kam kaluar në Veri, besoj shumica nësh ka kaluar në Veri, 100 metra më tej është ura tjetër që zbret të stadiumi Mitrovicës, fakti që tentohet që të hapet në mënyrë të dhunshme, pra për retorik imponimi dhe fitoreje, tregon mentalitet pakice, tregon mentalitetin që ti duhet t'i imponohesh serbëve. Serbën në Kosovë janë 3%, serbën në Kosovë janë shumë pak, serbën në Kosovë janë, nëse do t'i integrosh, çdo shtet ka integruar pakicave të në Balkan. Nëse Vučić i kërcënon serbët e Kosovës në rast se integrohen, do të thotë që ti s'ke shtetë, sepse nëse s'mbron dot qytetarët e tu nga kërcënimet e një vendi tjetër, do të thotë se s'ke kontroll mbi shtetin tënd. Nëse ti s'ke policë nga Gračanica, nga Shtërpca që janë në jug dhe janë të integruar, e drejtora policie, e gjyqtar dhe prokuror në mënyrë që ti çosh në këtë periudhë vakumi, atëherë do të të vinë të imponuar njerëz të emëruar nga Vučićin këto pozicione. Vučić është duke bërë një lojë e cila është një lojë polarizuese, që më fani Kurti është duke bërë një lojë polarizuese, Vučić është duke bërë një lojë polarizuese, që ndihmojnë njëri tjetrin.
Vučić do fitoj zgjedhjet me kartën e nacionalizmit, Kurti do fitoj zgjedhjet me kartën e nacionalizmit. Të dyja palët nuk po tentojnë që të mbyllin çështjen, të dyja palët po tentojnë që ta lënë të ngrirë çështjen me mos integrimin e serbëve, jo të serbëve që do Vučići, po të serbëve që i duhen shqiptarëve të Kosovës për të pasur në institucionet e tyre dhe për të shëndoshur institucionet e tyre. Kosova sot ama nuk është se kjo lojë po bëhet në të dy anët e kufirit, po bën Kosovë. Dëmi është i ynjë. Dhe mos harojmë që Kosova është i vetmi vend. Këtu a dëmë cili është dëmi? Kemi dëmë? Ba tjetër, dëmi është i dukshëm. Dëmi është i dukshëm, sepse në fund i gjithë këtë proces do të përfundoj me ulljen tavolin herët avon. A do të jetë aq vonë sa të jetë momenti që Rusia të jetë këtu në lojë, dhe dëmi të jetë shumë i madh, këtë nuk e dim. Ajo që po dim është loja po bën në veri të Kosovës, ku nuk ka kontroll, po kontroll policor. Okej, okay, jam e qartë. Dhe sot që ne flasim, Kosova është i vetmi vend në Ballkan, i cili është i sankcionuar, nuk është i sankcionuar nga Rusia apo nga Kina, është i sankcionuar nga aleatët tanë. Është i vetmi vend i sankcionuar dhe është i sankcionuar nga aleatët tanë. Prandaj, ajo që duhet të bëjnë vendet e vogla, dhe kjo është parimi pa diskutueshëm çështje të marrëdhënieve ndërkombëtare, po është që në skakjerin e madhe të luajnë në formë të atill që të plotësojnë interesat e aleatëve dhe të tyre. Me lojnë që po bën Kurti, po dëmton interesat e aleatëve duke mbajtur një konflikt të ngrirë dhe nuk plotëson interesat tona kombëtare që është që atje në veri të Kosovës, kur ne shkojmë dhe mund të shkosh lirisht dhe mund të shkoj edhe me herët lirisht, të mund të takosh serb lokal, të cilët janë në interes në institucionet e Kosovës dhe nuk janë si serb të Vučićit në institucionet e Kosovës. Jasi. Të gjitha ato që përmendët ju më herët janë këmbana alarmi për Kurtin, kërcënimi për t'u larguar nga Cefta, që Cefta në fund fare çfarë është, domethënë është marrëveshja e tregtisë lirë të Evropës qendrore që është vendosur në vendet e pasi ato u integruan në vendet e Ballkanit dhe Moldavia, që është një organizatë vogël e cila thjesht supozohet të ndihmojë me procesin e parafrimit të marrëveshjeve ekonomike me Bashkimin Evropian. Është e pafalshme që ndodh kjo kërcënimi për t'u larguar pra nga procesi i Berlinit, është gjithashtu e pafalshme. Ku shikojmë se si amerikanët nuk e ka kërkuar. Ai ka kërcënimin e bërë në lidhje me kufirin, ata thon mos kufizo. Ky thotë se tash mos kufizim. Lëvizjen e lirë midis Serbisë dhe Kosovës. Ky thotë që andej mua vjen ardhmë. Thjesht po përmend faktet, ambasadori, që këto po ndodhin. Fakti që kemi nga ana tjetër amerikane që pothuajse kanë anashkaluar komplet ekzekutivin dhe janë duke komunikuar praktikisht me Kosovën vetëm përmes presidentit Osmani. Nëse këto nuk janë sinjale që je duke dëmtuar përpjekjen e ndërkombëtarëve për një projekt strategjik më të madh, unë nuk e di se çfarë është. Është një gjë që të kesh të drejtë dhe është një gjë tjetër që të dish se si ta marrësh të drejtën tënde gradualisht duke vlerësuar fuqinë tënde dhe rolin tënd dhe pozicionin tënd, forcën tënde relative në këtë mjedis gjeostrategjik që ne jemi, dhe mendoj është ky është pikërisht ky vlerësim i gabuar që është duke bërë momentalisht Kurti, që po e vendos atë në cep, në qoshe, po i jep gjithmonë më shumë pik Vučićit dhe për fat keq po dëmton interesin kombëtar. Vlerësimi i gabuar thotë që riazët e tjerë quhen arrogant, të tjerë mitoman. Unë nuk dua që ta prezantoj këtë gjë, por mendoj që minimalisht është duke bërë një vlerësim gabuar situatës. Është një medalje me më shumë se 2 anë, pra ka shumë anë në këtë rast. Edhe kur vjen puna tek partnerët kanë, sidomos Shtetet Bashkuara të Amerikës, flasin me shumë zëra. Nuk kanë vetëm një zë që fletë, sepse në qëse do kishin izolu kaj shumë Kosovë, nuk ishin pëse ti shisnin ato fredat antitank specialet tyre juvelajnër, nuk e mbajmë në gjë emrit. Kosova përëndim është gjithës si, nuk e ndosë në diskutit. Gjë që e bëri Vučićin të kërcej janarin e vitit kaluar. Izolet qeveria, jo Kosova. Dakord, është shumë strategjike armatimi. Një sekondë, po flasim për këtë qeveri që po e drejton. Qofse do ta izolosh dhe thua se unë po e izoloj. Armatimi është shumë strategjik, nuk është çështje dyvjeçare e armatimit. Dhe këto veprimet kanë përshtypjen të Kurtit janë shumë të strategjike. Do mund ta debatojmë shumë gjatë, që apo i bën momentin e duhur, apo i bën mënyrën e duhur. Por disa gjëra i ka bërë sakt. Pra e ka rritur nivelin e dialogut, e ka rritur nivelin e Kosovës në tavolinën e dialogut. Për shumë gjëra flasim. Sa herë janë ulur tani? Megjithatë, ta mbaroj mendimin tim deri në fundit. Sa herë janë ulur? Herën e fundit sot në Bruksel, nuk ul pala serbe
në bisedimin tre palës. Kosova tha unë jam e gatshme të ulem dhe të diskutoj. Nuk ka kushte pala serbe. Arti ta mbaroi deri në fund. Po mirë, nëse s'ka kushte normal, si do ulesh me kushte treja? Po, është, a nuk është përsëritje kjo e asaj që ndodhi para një viti që vendosi Kurti kushte? Do të thënë këtu nuk kemi në një përsëritje që po ndihmon në fakt të dyja palët për të riuajtur retorikën nacionaliste për Shqipërinë. Ta mbaroi 2 minutën tim të fundit. Dhe u detyruan pas se shkuan në NATO të dy palët për takimin për diskutuar urën e ibrit. Fakti që ka treguar vendosmërinë disa reciprocitete është i rëndësishëm. Momentet janë pra të shohim një farë ku do dalë kur të bëhet. Ideja është se ku do dalë. Pastaj se si do të duhet vepruar Perëndimi. Perëndimi ka, unë kam thënë deri tjetër, ka këtë ëndrrën infantile që do e marrin Vučićin dhe Serbin nga Rusia. Bazë duke futur dhe NATO që s'ka për të ndodhur ndonjëherë sepse nuk mund ta fusin Serbin në NATO. Sot Perëndimi ka për rëndësi atë që tha ambasadori, do stabilokracinë sepse jemi në një konflikt të tërë global, jo vetëm lufta në Ukrainë, por këtë luftë në lindjen e mesme, pra nuk i duhet një konflikt tjetër ekstra, ke Bosnjën që ke dodikun të gatshëm për të shpallur Republikë të veçantë, Republikë Sërbska, është Vučić ai që e ndalon, sepse i shërben Perëndimit dhe i shërben Vučić, se Vučić nuk i duhet konflikt, pra e them dhe njëherë atë që thash pak më parë, Vučić nuk do konflikt. Do ta stërzjasë këtë situatë, do ta viktimizojë veten që të fitojë sa më shumë, por konflikt nuk do, sepse do të vazhdojë të fuqizohet. Dhe një gjë që u përmend shumë përcipitazi këtu është floriri i momentit që Vučić ka gjetur dhe që është duke tundur dhe duke tunduar Perëndimin, litiumi. Që janë gjithë bateritë dhe gjithë industria e makinave elektrike, të gjithë mundohen të bindin Vučićin që nuk do të dëmtojë mjedisin serb, pra duhet filloj të eksplorojë dhe të hapi minjera. Dhe Vučić e ka ndarë mendje që do ta bëj. Atë gjë thjesht të bën veten pak të vështirë. Kështu që janë dhe interesat ekonomike në mes. Okej, okay, në fund janë parat, budolla, si shtë aji. Apo jo. Okej, okay, falinderit ambasador që ishe me mua, që rjasin gjithashtu. Falinderit Bido, falinderit Bogdani, ne do shihemi nesër mbrëmje sërish me Open me tema të tjera. Falinderit që ishte me mua edhe sonte. Natën e mirë.